Përshëndetje, mirë se vini në e-klasa. Unë jam mësuesi Jetmira, pranë shkollës fillore Vlezrit Miladinovci, Struk. Sot do t'jemi me lëndën e matematikës për klasën e 4-të. Njësia mësimore, forma 3D dhe rjetët e tyre. Qëllimi i mësimit të sotëm është që të arrim të dallojmë dhe të emërtojmë format 3D, të vizualizojmë objekte 3D nga rjetët 2D, të vërejmë lidhshmërin midis formave 2D duke identifikuar dallime dhe gjeshmërit midis formave 2D dhe 3D. Fjalët kyç, format 3D, rjetat e formave, faqe, kulm, teh. Siç vëreni, kemi paraqitur disa forma 3-dimensionale që besoj se ju kujtohet nga klasa e parë, 2 dhe 3, si kubi, koni, prizmi 6 këndor, sfera, prizmi 3 këndor, cilindri, kuadri, piramida 4 këndore, piramida 3 këndore. Këtu vërejmë që disa prej tyre kanë si përfaqe të rrafshët dhe disa të tjera kanë si përfaqe të lakuara. Forma 3-dimensionale gjende në hapësirën rreth nesh. Ato i hasim gjithandej në jetën e përditshme, siç mund të vërejmë edhe tek figurat e paraqitura më poshtë. Kaushi i akullores në formë koni. Bateria në formë cilindri. Zari në formë të kubit. Piramidat në Egjipt apo globi, topi në formë të sferës. Si përfaqet e rrafshta i quajmë faqe. Këto janë si përfaqet e rrafshta. Segmenti që i bashkon faqet fqinje, këtë faqe me këtë faqe, quhet teh. Pika ku bashkohen tehet, quhet kulm. Besoj se e njihni, ky është kubi. Kubi është formë 3-dimensionale në formën e kutis. Te kubi të gjitha faqet janë katror dhe të gjitha kanë madhësi të njëjtë. Kubi ka 6 faqe, 8 kulme dhe 12 tehe. Kuadri. Kuadri po ashtu është formë 3-dimensionale që ka formën e kutis, njëjtë si kurse kubi. Baza mund të jetë drejt këndësh ose katror. Te kuadri, për dallim nga kubi, të gjitha faqet janë drejt këndësh. Por, numrin e faqeve, të kulmeve apo të teheve e ka të njëjtë njësoj si kurse të kubi. Prizmi. Prizmi është formë 3-dimensionale me dy baza që ka formë dhe madhësi të njëjtë. Faqet e tjera janë drejtëkëndëshë, si që i vërim. Bazat e prizmit janë shumë këndëshë që japin emrin e ti. Prizmi mund të jetë 3 këndor, 4 këndor, 5 këndor, 6 këndor, e të tjera. Këtu kemi të paraqitur prizmin 3 këndor, ku baza e të cilit është 3 këndësh, dhe faqet janë këndë drejt. Edhe këtu kemi prizmin 6 këndor me 2 baza 6 këndore dhe faqet e tjera i ka këndë drejt. Prizmi 4 këndor. Për të sqaruar, duhet të potencojmë se të gjithë kube dhe kuadret janë prizma 4 këndor. Por, jo të gjithë prizmat 4 këndor mund të jenë kube apo kuadre. Prizmi është formë 3D me dy baza që kanë formë dhe madhësi të njëjtë. Si përfaqet e tjera mund të jenë katror ose drejtë këndësh. Piramida. Piramidat kanë një bazë.
Baza e piramides është shumë këndësh. Piramiden e emërtojmë si pas formës së bazës. Faqet e piramides janë tre këndësha që bashkohen në një kulm. Kemi të paraqitur piramiden 4 këndore dhe 5 këndore, ku baza e së cilës këtu kemi bazën 5 këndore dhe këtu kemi bazën 4 këndore. Faqet e së cilës janë tre këndësha dhe kemi kulmin e përbashkët. Piramida tre këndore. Kjo piramid ka bazë tre këndore që e ka formën dhe madhësinë si kurse faqet. Si që vëreni, ka formë dhe madhësi të njëjtë një lloj si kurse baza. Këtë piramid e quajmë tetraedër. Cilindri. Cilindri është formë 3D me dy baza rrethore dhe një sipërfaqe të lakuar, që kur afshohet, formon tretë këndësh. Koni. Koni ka një bazë rrethore dhe një sipërfaqe të lakuar, që kur afshohet, formon pjesë të rrethit. Të plotësojmë tabelën me format 3D. Këtu duhet të plotësojmë tabelën me numrin e saktë të faqeve, të teheve dhe të kulmeve, të formave 3D të paraqitura më poshtë. Besoj se ju kujtohet te kubi dhe te kuadri që i përmendëm, numri i faqeve ishte 6, numri i teheve 12 dhe numri i kulmeve 8, një lloj sikurse te kuadri. Koni, numrin e faqeve e ka 2, tehe nuk ka, dhe numri i kulmeve është 1. Cilindri. Cilindri ka 3 faqe, nuk ka tehe dhe nuk ka kulme. Prizmi trekëndor ka 5 faqe, 9 tehe dhe 6 kulme. Prizmi gjashtëkëndor ka 8 faqe, 18 tehe dhe 12 kulme. Piramida katërkëndore ka 5 faqe, 8 tehe dhe 5 kulme. Dhe piramida trekëndore ka 4 faqe, 6 tehe dhe 4 kulme. Vazhdojmë me rrjetat e formave 3D. Ç'është rrjeti? Rrjeti është formë 2D, nga e cila me përthyerje mund të krijojmë një formë të mbyllur 3D. Këtu kemi të paraqitur disa forma, disa rrjete pra të formave, ku me përthyerjen e tyre mund të bëjnë formën e mbyllur 3D. Rrjeti i kubit. Rrjeti i kubit është i formuar nga 6 katror. I numërojmë së bashku ndonës. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ku me përthyerje kemi të formuar kubin. Vlen të përmendet se kubi ka 11 rrjete, si që shihni. Dhe të gjithë, kur përthyen, formojnë kubin. Rrjeti i kuadrit. Kuadri përbëhet nga dy baza që mund të jenë katror ose drejtëkëndësh. Këto pra janë bazat. Dhe mbështjellësi që formohet nga 4 drejtëkëndësha, 1, 2, 3, 4. Rrjeti i prizmit trekëndor. Prizmi trekëndor përbëhet nga dy baza trekëndësha dhe 3 faqe drejtëkëndësha ose 4. Rrjeti i prizmit gjashtëkëndor. Prizmi gjashtëkëndor përbëhet nga dy baza, i vërenje dhe vetë, që janë gjashtëkëndore, dhe 6 faqe të tjera që janë këndë drejt. Por, nxënës të dashur, jo rastësisht kam paraqitur edhe këtë fotografi me bletën,
që ndërton me saktësi të madhe pitën e mjaltit e cila paraqet prizmin 6 këndor. Kur ta hani mjaltin, t'ju kujtohet prizmi 6 këndor. Rrjeti i piramidës 3 këndore. Piramida 3 këndore ka një bazë 3 këndore dhe 3 faqe të tjera 3 këndore që kanë formën dhe madhësin e njëjtë, një lloj sikurse baza. Rrjeti i piramidës 4 këndore. Piramida 4 këndore ka një bazë 4 këndore dhe 4 faqe 3 këndore. Që kur bashkohen në një kulm të përbashkët, siç e thamë, formon piramidën 4 këndore. Rrjeti i cilindrit ka 2 baza rrethore dhe një mbështjellës 4 këndore. Rrjeti i konit përbëhet nga një bazë rrethore dhe një mbështjellës. Ku mbështjellësi i konit ka një pjesë të vijës rrethore të rrethit. Të zgjedhim së bashku. Kemi të paraqitur forma 3D në anën e majtë, siç janë cilindri, piramida 5 këndore, kubi. Kurse në anën e djathtë kemi rrjetet e tyre. Do të shohim se cili rrjet i përket formës së duhur. Cilindri ka këtë rrjet. Piramida 5 këndore ka këtë rrjet. Ju besoj, mi tregoni tash, flisni, dhe kubi ka këtë rrjet. Detyrë shtëpie. Nxënës të dashur, për detyrë shtëpie duhet të gjeni se cili nga rrjetet e dhëna i përket formës tridimensionale të paraqitur në anën e majtë të tabelës. Vendos shenjën e saktë para rrjetit që formon formën 3D. Për ilustrim, mund të përdorësh fletë, kartuç, ngjitëse. Ky ishte dhe mësimi për sot. Ju faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.